zonja dhe zotrimi mbrëma mirë erdhët në edicionin informativ të orës 19 në televizionin kombëtar Vision Plus. Në këtë edicion do të ndiqni. Banorët e Thumanës të strehuar në Shëngjin refuzojnë ushqimin në shenjë proteste. Bonusi qirasi vendosur nga bashkia e Krujës i pamjaftueshëm. PD denoncon abuzimet me rekonstruksionin e shkollave të dëmtuara nga tërmeti në Thuman, ndërsa Rama inspekton riparimin e dëmeve në Durrës. Flakët shkrumbojnë dy katet e një pallati në Bogadec, banorët përfshihen nga paniku e evakuohen nga forcat e policisë dhe shërbimi i zjarfikës. Me mbrëma ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Rama mbron reformën në drejtësisë, zbatimi i saj kërkon kohë, paralajmëron qytetarët për vendimet e dyshimta që shkelen të drejtat e njerëzve. Përleshje në parlamentin serb për ligjin e lirive fetare që u miratua në Malin e Zi, kërkojnë ndërhyrje Beogradit për të mbrojtur pronat e kishës. Vos Popoja ndër destinacionet kryesore për kaluar ndërrimin e viteve, operatorët konfirmojnë prenotimet janë mbyllur prej 2 muajsh. Dhjetra banorë të Thumanës të strehuar në hotelet e Shëngjinit pas tërmetit kanë refuzuar ushqimin në shenjë proteste. Ata kanë kundërshtuar urdhrin e pushtetit vendor për të liruar ambientet deri në datën 3 janar. Banorët kanë kërkuar ndërhyrjen e qeverisë pasi sipas tyre nuk mund të gjejnë shtëpi me qira me bonusin e caktuar nga bashkia. Banorët e Thumanës të strehuar në hotelet e Shëngjinit kanë refuzuar ushqimin këtë të shtunë në shenjë proteste. Si pas tyre, përfaqësues të bashkisë Kruj u kanë dhënë afat deri më datë 3 janar që të lënë ambientet ku po strehohen dhe të gjejnë banesa me qira pasi bashkia do t'u paguajë bonusin. Ata refuzojnë këtë marrëveshje pasi thonë se kanë të pamundur të gjejnë banesa dhe se qirat e shtëpive janë rritur pas tërmetit. Unë me 3 fëmijë vajzën, me këtë 8 mujsh nuk kam ku gjejnë shtëpi me qira absolutisht. Kjo i diçka absurde, ne na vrau i herë tërmeti, po na vrau dhe pra për shteti, këte nuk pa e pranojmë. Banorët e mbetur pas streh i bëjnë thirrje qeverisë që të mos u ja bonusin, por të gjejë shtëpi dhe të bëjë marrëveshje me qiradhënësit. Me atë lekë që më jep bonusi, unë nuk mund të gjej shtëpinë me qira, me ujë, me drita, nuk e përballoj dot. Ne s'kemë mundësi me gjetë as shtëpi, se të mas bonusin, na gjej shteti. Banorët e Thumanës, Laçit e Mamurrasit vijojnë që të jenë të strehuar në hotelet e Shëngjinit prej afro një muaj. Pjesëtarët e 10 familjeve nuk e din ende se çfarë do të ndodhë me ta pas datës 3 janar. Ata thonë se do të vijojnë refuzimin e ushqimit nëse nuk marrin një zgjidhje për problemin e tyre nga qeveria. Opozita akuzoi qeverinë për dy shkollat e dëmtuara nga tërmeti në Thuman dhe Borizan. Sipas Partisë Demokratike, godinat e rikonstruktuara pak përpara 26 nëntorit kushtuan 1 milion euro dhe shëmbja e tyre u bë për të fshehur të vërtetën e krimit tronditës. Partia Demokratike ka denoncuar shembjen e dy shkollave në Thuman e Borizan, të cilat janë dëmtuar rënd nga tërmeti 26 nëntorit, vetëm pak kohë pas rikonstruksionit. Punimet në shkollën 9-vjeçare Ramazan Jangozi kanë përfunduar një muaj e gjysmë më parë e kanë kushtuar 650 milion lekë. E sërish kjo shkollë është shembur. E për këtë arsye Partia Demokratike deklaron se kjo është një historik korrupsioni. Shkollat e tjera të cilat janë shndruar tashmë në rënoja apo i është vënë shiriti i mbylljes, nuk janë gjë tjetër vetëm se pasoja jo të tërmetit si fenomen natyror, por pasoja të tërmetit të hajduturisë, të abuzimit dhe të korrupsionit. Një shkollë tjetër që është shembur pas rekonstruksionit është shkolla e mesme në Borizan, dhe opozita i ka kërkuar organit të akuzës të hetojë sa më shpejt këtë ngjarje e të çojë para drejtësisë përgjegjësit. Duhet të hetohet nga prokuroria nga më i pari deri tek i fundit. Sipas PD-s, shembja e dy shkollave, rikonstruksioni të cilave në total ka kushtuar 1 milion euro, është pasojë e korrupsionit të qeverisë. Në Durrës ka nisur ndërhyrja në pallatet që u dëmtuan nga tërmeti shkatrimtar i 26 nëntorit, teksa pa nga afër punën e specialistëve në terren, kryeministri Edi Rama siguroi se brenda pranverës 640 familje do të kthehen në apartamentet e tyre. 640 familje në qytetin e Durrësit deri në muajin maj do të kthehen në shtëpitë e tyre.
Kryeministri Edi Rama ka inspektuar punimet në pallatet që u dëmtuan si pasojë të tërmetit të 26 nëntorit, duke garantuar se këto ndërtesa do të jenë më të sigurta pas ndërhyrjeve që po realizohen. Më shumë ka rëndësi që ta shohin edhe të tjerët, edhe njerëzit që presin që në këto godina, që çfarë do të thotë të proces si bëhet kjo punë, edhe pse këto godina dalin më të forta mbas tërmetit edhe nuk kanë asnjë lloj rrezikut as edhe probleme. Shumë rëndësishme se psikologjike, se edhe unë t'isha, edhe ju t'ishit kushdo t'ishte, nuk mund të fusi familja në një shpiku që ndonë që do udhën kolona. Pranë bashkisë të Durrësit janë për 39 aplikime për të rregulluar ndërtesat e dëmtuara nga tërmeti. E deri tani janë dhënë 13 leje. E deri sa procesi ndërhyrjeve në këto pallate të përfundoj, banorët do të qëndrojnë në shtëpi me qira. Mirë, po aty do të kthyeni si vetë, Kemi bërë një lajmërim dhe i kemi lajmëruar që deri në datë 3 dhe pastaj do të filloj lirimi i gjithë hotelëve, Për të ndërhyrjeve në pallatet, struktura e të cilave është e qëndrueshme, qeveria po punon për ndërtimin e pallateve të reja, për të gjitha ato familje, shtëpitë të cilave janë shembur. Dykatet e një pallati në Pogradec u shkrumbuan duke lënë pastaj 6 familje, zjarri u përhap me shpejtësi duke bërë që banorët të përfshiheshin nga paniku. Policia dhe zjarrfikësit bën evakuimin e tyre deri në lokalizimin e flakëve. Flakët e zjarrit përfshin 12 apartamente në afërsi të kishës ortodokse të Pogradecit. Zjarri shkumboi thuajse plotësisht dy katet e një pallati, njëri prej të cilëve ishte ndërtuar vitet e fundit. Flakët shkaktuan dëme të mëdha materiale, por fatmirësisht nuk pati të lënduar nga banorët. Zjarri nisi fillimisht në njërin nga apartamentet e më pas u përhap edhe tek të tjerët, duke krijuar panik të madh. Banorët u evakuan me shpejtësi nga forcat e policisë. Uniformat blu dhe mjetet zjarrfikse shkuan me njërë në vendin e ngjarjes, por hasën vështirësi gjatë ndërhyrjes, ndërsa u kërkuan mbështetja edhe nga Korça, Erseka dhe Maliqi. Banorët treguan momentet e para kur nisi zjarri dhe se si u përfshin nga paniku. Ne s'dinim u tuam fare, dolëm kështu që fashë si qishim, kur dalim për jashta flaka, kishë marrë qilin. Zjarrfiksi të hardhen, kur zjarri kishë përvëluar, s'kishin ujë. Paskalino Ziko, nën kryetari i bashkisë së Pogradecit, deklaroi se nuk ka një bilanc të dëmeve, por siguroi se strehimi i banorëve, apartamentet e të cilëve u shkrumbuan, do të merret përsipër nga pushteti vendor. Më njëherë, forcat zjarrfikse të Pogradecit dhe të gjitha strukturat tjera të emergjencave civile, ndërmarrja me publike, policia bashkiake dhe të gjitha strukturat tjera kanë qenë në gatishmëri që në momentet e para për të minimizuar dëmet, për të evakuuar banorët që ndodheshin në këto banesa. Bashkia është duke evidentuar familje që ka nevojë për strehim, kemi marrë masat dhe kemi krijuar kushte për akomodimin atyre që ka nevojë. 6 familje mbetën pa strehje si pasojë e zjarrit, ndërsa u dëmtua lehtë një prej punonjësve të shërbimit zjarrfikës në tentativë për të shuar flakët. Ende nuk janë zbardhur shkaqet, por dyshohet se zjarri nisi nga oxhaku i njërit prej apartamenteve. Kryeministri Edi Rama mbrojti reformën në drejtësi dhe paralajmëroi ata që sipas tij kanë dhënë dënime të dyshimta duke shkelur të drejtat e njerëzve të zakonshëm. Gjatë takimit me gratë e dënuara, të cilat përfitojnë nga amnistia, shefi i qeverisë deklaroi se pastrimi i sistemit do të ndryshojë përgjithënjë rrjedhën e historisë në Shqipëri. 3 vjet pas miratimit të reformës në drejtësi, vetëm 27% e gjyqtarëve dhe prokurorëve kanë kaluar procesin e vettingut, ndërkohë që nga institucionet e reja nuk është ngritur ende inspektori i lartë i drejtësisë e Biroja Kombëtare e Hetimit. Por pavarësisht këtyre vonesave, kryeministri Edi Rama ka shfrytëzuar një takim në Burgun e Grave për të mbrojtur reformën në drejtësi, duke vënë dukje se zbatimi i saj kërkon kohë. Ajo që ka shbërë në këtë periudhë nuk është bërë në të gjitha vitet e tjera të marrë së bashku në historinë shtetit shqiptar në raport me kundërvënien ndaj të korruptuarve në sistemin e drejtësisë. Ndaj atyre që do e kishin merituar 1000 herë më shumë se edhe ajo që këtu ka bërë krimin më të rëndë, që ishin ata në burg. Dhe që në fakt me kostume, me kravatë kanë dhënë vendime që e kanë shkelur, rishkelur dhe së shkelur të drejtën e njerëzve të zakonshëm.
kundërvënia ndaj tyre, pastrimi i tyre nga sistemi i drejtësisë është një gur themelor që ndryshon rrugën e historisë. Po natyrisht që kjo është një rrugë më gjatë se sa durimi i njerëzve. Shefi i qeverisë i ka njohur vajzat dhe gratë që vuajnë dënimin me amnistin që parlamenti do të miratojë në fund të muajit janar, nga e cila përfituesit kryesore janë pikërisht ato. Unë besoj shumë fort që një grua arrin atë ekstrem përtej faktit që kryen një krim dhe një krim të rënd dhe të dënushëm. Ka me siguri një arsye, një plag në mendje dhe shumë kujtime të hidhura në trup që e çojnë në atë pikë. Kryeministri ka premtuar mbështetje për këto gra edhe pasi të lirohen nga burgu. Pash me bisyrë një pikturë aty në mur që është një kryevepër. Edhe gjëja e parë që do doja të bëja është që në momentin që do më shitet një pikturë imja me ato që do marrë, do bleja të pikturën që është aty. Ajo është një kryevepër. Jo për babirësi, absolutisht jo, po është një kryevepër. Nga 56 gra që vuajnë dënimin në burgun e Tiranës, 28 prej tyre do të lirohen nga amnistia e 28 të tjera do të përfitojnë uljen e 1/3 së dënimit. Një argjendari në qytetin e Korçës u grabit gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të shtune. Ngjarja ndodhi rreth orës 3:30 në pedonalin e qytetit, ku persona të pa identifikuar thyen derën e argjendarisë dhe më pas hyn brenda duke grabitur një sasi të konsiderueshme bijuterish. Grabitja u konstatua në mëngjes nga vetë pronarët e biznesit. Uniformat blu mbritën në vendin e ngjarjes dhe sekuestruan kamerat e sigurisë së bizneseve përreth me qëllim identifikimin e autorëve. Një aksident me tre të plagosur u regjistrua mbrëmjen e së premtës në Vlorë. Aksidenti ndodhi rreth orës 23:40 minuta në bulevardin Ismail Qemali në afërsi të shkollës industriale. Një automjet i Benz që dilte nga rrugica në aksin kryesor u përplas nga një makinë Nissan. Përpasoi u plagos drejtuesi Benzit dhe dy të rinj që ndodheshin në makinën tjetër. Tre të plagosurit u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Vlorës dhe mësohet se ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Tregu kryesor i fruta perimeve në qytetin e Kuksit duket thuajse i boshatisur edhe pse çmimet nuk kanë ndryshuar. Tregtarët thonë se fuqia blerëse ka rënë, ndërsa qytetarët e lidhin këtë situatë me varfërinë dhe papunësinë. Edhe pse jemi në prag të vitit të ri, ky fundvit e ka gjetur të zbrazët tregun në qytetin e Kuksit. Ndonë se çmimet nuk kanë pësuar ndryshim, fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm krahasuar me një vit më parë. Qytetarët shprehen se shkak janë bërë vështirësitë ekonomike të familjeve, si dhe rritja e papunësisë. Çmimet me vitin e kaluar janë pothuajse aty, nërsa paret nuk janë. Çmimet mirë janë, si të gjitha vitet tjera, çmimet janë. Mirë po, lek nuk ka, sepse njerëzit nuk arrit rroga, nuk arrit pensioni, kështu që... Ashtu si që kanë qenë, nuk arrit gjoja. Rënja e fuqisë blerëse pohohet edhe nga vetë tregtarët që ankohen për mungesën e të ardhurave. Ska blerësishërt, a e të pa, qëpime një të fërtulta, blerës ka, se ska lek po për pa. Kuksi është nga qarqet më të varfra në rang vendi. Kompania Alp Krom siron të vërtetën e shkarkimit të 4 minatorëve në Pulqis. Drejtuesit e kësaj kompanie e quajnë spekulime lajmet e publikuara në disa media, pasi punonjësit e larguar nga puna që kanë themeluar një sindikat të re janë paralajmëruar disa herë për shkelje të kontratës. Në reagimin e Alp Krom thuhet se 4 minatorët janë pjesë e sindikatës me 21 punonjës, ku në fakt të gjithë minira e Pulqisës ka në total 625 minatorë. Voskopoja mbetet një nga destinacionet kryesore në juglindjet vendit, shumë vizitorë dhe turistë zgjedhin fshatin për të kaluar fundjavat.
Ndërkohë prenotimet për festat e fund vitit tashmë janë mbyllur dhe në hotele e Bujtina nuk gjenë më vende të lira. Mëngjesin e sotëm temperaturat kanë shkuar në minus 6 gradë në Voskopoj. Por as temperaturat e ulta dhe as debora si kanë penguar turistët të shumët të vinë në krahinën e njohur në juglindje të vendit. Qindra turist kanë vendosur që të kalojnë fundjavën e fundit të dhjetorit në fshatin turistik të Voskopojës. Reshit e dëborës dhe klima e bëjnë fshatin turistik të juglindjes një nga destinacionet e preferuara. Kishe dëgjuar për Voskopojën e nëse po qëfarë? Po, shumë kisha dëgjuar, që është shumë mirë. Shumë bukur. Kisha shumë vjet pa ardhur dhe tani që u ktheva, domethënë shikoj që kanë ndryshuar shumë. Është bërë mrekulli. Vizitorët shprehen të manitur edhe nga vlerat e trashëgimisë kulturore që ruan Voskopoja. Me të vërtet bukur, po më pëlqen shumë. Jam kurioze të zbuloj manastirat, them drejtën se edhe për atë isha shumë kurioze t'i shoh, sepse di që në Mesjetë ka qenë një qytet shumë i rëndësishëm, një pjesë shumë e rëndësishme e Shqipërisë jugut. Për banorët vendas, një nga elementet për rritjen e numrit të vizitorëve, krahas bukurive të zonës, betet edhe mikpritja. Voskopoja është mikpritse. Ushqimin e ka bio, është vend biblik, historike dhe vend turistik, pastaj ka një ajër shumë të pastër. Voskopoja është një nga destinacionet kryesore edhe për kalimin e natës së ndërimit të viteve. Operatorët turistik njoftojnë se rezervimet janë mbyllur prej 2 muajsh. Megatek feston ditëlindjen e 10, drejtuesit e hipermarketit më të madh kanë menduar që përgjatë gjithë kësaj dite të diel të surprizojnë klientët me një mori ofertash. Rreth 15 milion njerëz kanë vizituar këto 10 vite hipermarketin më të madh të trevave shqiptare. Me rastin e ditëlindjes së 10, Megatek do të sjellë ofertat më të mira për të falendëruar klientët që e mbështetën gjatë një dekade. Festa do të shoqërohet me ulje, duke filluar nga minus 30% deri në 65% për afro 62.000 produkte të Megatek. Oferta do të zgjasin vetëm një ditë, nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes së ditës së diel. Në këto 10 vite, mbi 15 milion vizitorë na vizituan dhe na dhanë mbështetjen e tyre për të arritur këtu ku Megatek është sot. Këto çmime nuk do t'i gjeni më as në 10 vitet e ardhshme. Kjo është dhurata që Megatek ka përgatitur në shenjë falënderimi për të gjithë konsumatorët dhe klientët e kësaj në këto 10 vite. I gjithë hipermarketi Megatek dhe stafi do të jenë në dispozicion të klientëve. Pas refuzimit të ftesave të presidentit nga kreu i lëvizjes vetëvendosje, nuk ka një përgjigje se kur të mbahet takimi me Mesi dhe Hashim Thaçit. Albin Kurti shpreson ende tek marrëveshja me kreun e LDK-s Isa Mustafa, por një gjë e tillë duket e vështirë. Vijon ngërçi për krijimin e qeverisë në Kosovë. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje dhe kandidati për postin e kryeministrit Albin Kurti nuk është paraqitur në presidencë për të marrë mandatin. Edhe pse kreu i shtetit Hashim Thaçi e ka ftuar 2 herë brenda të premtes, për mundësinë e takimit, lëvizja vetëvendosje u përgjigj se kreu i saj nuk mund të paraqitej për shkak se ndodhej i jashtë Prishtinës dhe se së shpejti do të njoftonte presidentin për ditën e mundshme të takimit. Por, pavarësisht njoftimit se Kurti nuk ndodhej në Kosovë, ai u shfaq për krah anëtarëve të lëvizjes vetëvendosje, nga ku tha për gazetarët se agjenda e tij nuk mund të caktohet aty për aty. Këtë të shtun, as zyra e presidentit Hashim Thaçi dhe as ajo e kreu televizjes vetëvendosje Albin Kurti nuk kanë reaguar, duke e thelluar edhe më tej ngarçin për qeverinë e re. Vetëvendosje nuk ka arritur një marrëveshje përfundimtare me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe caktimi i mandatarit nënkupton se Kurti do të ketë një afat prej 15 ditësh për formimin e qeverisë së re. Një shmangje e takimit me presidentin i jep më shumë kohë kreu televizjes vetëvendosje për arritjen e marrëveshjes me LDK-n e Isa Mustafës. Por, nga ana tjetër, nuk përjashtohet edhe skenari që vendi të shkojë sërish në zgjedhje. Në Kosovë ka nisur të qarkullojnë disa skenar, mes tyre është edhe ai që e çon vendin sërish në zgjedhje, por kjo mund të ndodhë pasi të jena ezavruar përpjekjet për krijimin e kabinetit qeveritar.
Për të folur për zhvillimet në Kosovë, ne kemi ftuar në studion e lajmeve Arben Kashaun, sekretar për marrëdhëniet ndërkombëtare në Partinë Demokratike. Zoti Kashaun, përshëndetje. Përshëndetje. Atëre, zoti Kashaun, si e shihni refuzimin e Albin Kurtit për të marrë mandatin nga presidenti për krijimin e qeverisë? Nuk e shikoj një refuzim të Albin Kurtit për të marrë mandatin nga presidenti. Shikoj një pamundësi të Albin Kurtit për të paraqitur në zyrën e presidentit në ditën e kërkuar nga presidenti. Me justifikimin se është jashtë, ndërkohë mediat kosovare kanë parë në Prishtinë sot. Po, pamundësi fizike apo pamundësi të agjendës, ndoshta zoti Kurti ka pasur pamundur të paraqitet pranë zyrës së presidentit për të zhvilluar këtë takim në cilën presidenti do t'i kërkonte që të merrte mandatin për të krijuar qeverinë e Kosovës. Nuk është një refuzim, këtë duhet ta qartësoj. Nuk është një refuzim për të marrë mandatin e formimit të qeverisë së Kosovës si fitues i zgjedhjeve të 6 tetorit. A besoni se do të ketë një marrëveshje mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës? Besoj se do. Dhe parë gjithë ngjarjet. Besoj dhe shpresoj se do të ketë një marrëveshje, sepse vullneti i qytetarëve të Kosovës është i tillë që të mandatonte Lëvizjen Vetëvendosja dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës si dy partitë që do të qeverisin Kosovën 4 vite të ardhme në Kosovë. Dhe për hir të këtij legjitimiteti, për që këto dy parti morën nga votuesit e Kosovës, do ishte shumë mirë që të kishim një marrëveshje, të kishim një qeveri të re, dhe Kosova të vijonte me përballimin e sfidave siç këto parti kanë premtuar gjatë fushatës elektorale. Në rast të dështimit të Albin Kurtit në parlament për të siguruar vota, cili mund të jetë mandatari i radhës? Albin Kurti do të ketë 15 ditë kohë pas takimit me presidentin për të krijuar qeverinë dhe për të siguruar votat në parlamentin e Kosovës. Shpresoj se kjo do të ndodhë. Nëse kjo nuk ndodh, nuk mund të parashikoj se cili do të jetë mandatari i ardhshëm. Duhet lexuar me kujdes kushtetuta e Kosovës për të vijuar me përgjigjen e kësaj pyetje. Mendoj se do të jetë një situatë e paprecedent, e cila nuk do të ishte në të mirë të zhvillimit pritshme në Kosovë dhe për gjithë shqiptarët. Ka qenë një vit i vështirë, shumë i vështirë, më i vështirë për shqiptarët në Shqipëri, me qeverinë tonë të vjetër. Duhet të jetë një vit i mirë në Kosovë me qeverinë e re, të paktën të ndodhë në fillim të vitit të ardhshëm. Zoti Kashaun, pyetja e fundit dhe ndoshta më interesantja. Një vendim i gjykatës kushtetuese të vitit 2014 parashikon se presidenti pas ezaurimit të përpjekjes parë ka të drejtën të propozojë një emër nga çfarë do lloj subjekti qoftë. Mjafton që të ketë kaluar pragun. Kjo do thotë se kanë shanse të qeverisin edhe humsit në këto zgjedhje? Nëse humsit do të qeverisin Kosovë nëpërmjet një taktike apo teknike ligjore, kjo do të ishte e papërshëndetshme. Dhe nuk është kjo që inkurajohet as nga Partia Demokratike në këtë rast, as nga shqiptarët, po besoj as nga komuniteti ndërkombëtar. Çdo lëvizje taktike, çdo lëvizje ligjore, të cilët do të mundoshin të klipsonin vullnetin popullor, vullnetin plebishitar elektoral të shqiptarëve të Kosovës, për të realizuar një benefit politik për ata të cilët e gatuajnë, mendoj se nuk do të ishte në të mirë të shqiptarëve. Zoti Kashaun, ju falenderoj që ishit sot në studion qendror të lajmeve. Faleminderit juve. Artisti i njohur u bën bashkë në një koncert gala në Teatrin Skamba të Elbasanit duke dhuruar emocione për publikun. Të ardhurat nga biletat do të shkojnë për të prekurit nga tërmeti i 26 nëntorit. Qendra e artit në Elbasan e ka mbyllur sezonin artistik për këtë vit me një koncert gala, më i madhi nga të gjitha veprat e kalendarit artistik. Sikurse edhe në vitet e shkuara, edhe këtë herë në koncert janë bashkuar emra të njohur solistësh si Vikena Kamenica, Ulpiana Aliaj e të tjerë të cilët performuan në skenën e teatrit Skampa. Është një mbrëmje që mbledh artist, mbledh artdashës, mbi të gjitha afrojnë qytetin me syre. Sidomos në këtë vit pas situatave që kaluam, do doja që të ishte një rast shumë i mirë për të kuptuar që jemi të gjithë bashkë dhe që ndajmë dhe shijojmë muzikë si dhuratën më të bukur të këtij fundviti.
Për drejtorin e qendrës së artit, Clinton Kapaj, ky koncert u mirëprit nga publiku Elbasanas. Kjo është koncerti më i madh i vit, ishte një koncert plot emocione, ishte një mbrëmje plot duartrokitje, që i dha publikut të Elbasanit adrenalin dhe duartrokitje. Violinisti Zeqir Sulkuqi e quan mbrëmje më të bukur artistike. Është një program që është zgjedhur me kujdes, një program shumë i bukur, qoftë simfonik, që unë mendoj që për të gjitha gustot. Muzika e filmat, ka melodi të cilët luajnë për herë të parë, janë premier, edhe melodi nga valset e mrekullueshme të Straussit. Të gjithë ardhurat, organizatorët kanë vendosur t'i durojnë për të prekurit nga tërmeti i 26 nëntorit. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 19:00 këtu në Vision Plus. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund t'i ikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Mirupafshim.